A një report ka shkuar edhe gjatë ditës së sotme në magazinën ku zbulua laboratori për punimit të kokainës një ditë më parë në fshatin Zibrant të Elbasanit. Gjatë vëzhgimit u vore një prani jo shumë e madhe e forcave policore të cilat mbajnë në kontrol magazinën, e cila mësohet se është në pronësi të shtetasit H. Dalipi, banues në qytetin e Elbasanit. Për këtë të fundit, ende nuk ka asnjë të dhënë nga policia, ndërsa dy prej të arrestuarve në këtë operacion janë me mbiemër Dalipi, konkretisht Klement dhe Erjon Dalipi. Ndodhemi pikërisht në hyrjen kryesore të objektit ku është zbuluar dhe laboratori më i madh i drogës në Shqipëri. Kjo është hyrja ku ka qarkulluar një sasi e konsiderueshme droge që ka shkuar gjitha vendet e Europës. Në fakt, sot është qetësi, ende nuk ka ekspert që janë duke verifikuar këtë laborator, por pritet që ministri Tahiri në mesditë të vizitojë pikërisht të laborator dhe të përgëzojë efektivat e policisë për këtë operacion të suksesshëm. Në afërsi të magazinës nuk ka shtëpi të banuara, ndërsa një banor i zonës që merri me krahasjen e penve brenda murit rrethues të këtij objekti, pohon se atë e kontaktonte një shtetas me emrin Keli nga Elbasani, që paraprakisht dyshohet se është Klement Dalipi, një nga të arrestuarit. Sipas tij, nuk ishte vënë re asgjë e dyshimt, vetëm dinte që magazina shërbente për bimë medicinale dhe kishte parë disa gratë duke punuar në brendësi të saj. Banoni në mjekës e dini nga mjekësi? Po doj, këtu për shembull herën 2 vjet. Rregulloj pemën që që kaj. Ju kanë njoftuar? Jo, s'ka njoftuar. Era vetë. Ato ku vjen krasit, ato ale vetës. Po kush i ka këto magazina këtu? A i në Elbasani, një i vëqën, ato Keli, ato dio, Keli. Keli, do me thëmë. Keli. Keli ju merë her pas here që... A i, para 2 vjetë që nga marë mu. Si vjetë s'ka marë, dhe ale vetë ku të vjen krasit, ale. Sa ku bëhet punohen në bimet medicinale këtu? Përse? Unë di për 4-5 vjetë, para 4-5 vjetës. E di, i kam përnu, gra këtu, i ka qenë pshatare këtu, i kam përnu. Keni parë në i mjetë nga këto luksozë? Vetëm gra kam parë. Policia Elbasanit po merë në pyetje shumë banor të zonës lidur me faktin nëse kishin djeni për aktivitetin që zhvillohi në këtë magazin,